Nga Libohova, gjatë një takimi me qytetarët, Sali Berisha u bëri thirrje të rinjve shqiptar të jenë ballë të protestave dhe reagimeve kundër qeverisë, teksa ngriti shqetësimin e çmimit të lartë të karburantit dhe krizës energjetike. Kryedemokrati Berisha ja faturoi përgjegjësitë qeverisë që sipas tij po vjedh të gjitha pasuritë kombëtare. 30-40% më të lartë se Kosova, që nuk prodhon 1 tonë naftë. Më të lartë se Malizi, që nuk prodhon 1 tonë naftë. Më të lartë se Maqedonia, që nuk prodhon 1 tonë naftë. Të ndalojmë këtë rrëkullisje të madhe. Do ta filloj nga trit. Në këtë betejë ju bëj thirrje të dilni në krye të përpjekjes. Qoftë për një fushatë elektorale model, por qoftë dhe për protestat më të fuqishme. Shqetësimin për çmimin e naftës e ngriti edhe deputeti i Partisë së Lirisë Petrit Vasili, i cili qeverisë i kërkoi të ulë taksat, ndërsa qytetarëve u kërkoi reagim të menjëhershëm. Çmim i vendosur nga i band mafiozësh dhe hajdutësh, të organizuar dhe të projektuar vetëm për të vjedhur e për të grabitur. Pasqyra e kësaj mafiozitetit jashtëzakonshëm është pikërisht çmimet në Maqedoni, çmimet në Maltëzi, çmimet në Kosovë. Heqjen e taksës së qarkullimit dhe të karbonit për të lehtësuar e për të ulur çmimin. Mafia e qeverisë në kuvend e ka bllokuar totalisht dhe në këtë rast reagimi qytetar është legjitim dhe është e vetmja zgjidhje. Vetëm një ditë më parë Bordi i Transparencës mori vendimin për të rritur çmimin e naftës me 20 lek, duke e tregtuar për qytetarët në 245 lek për litër.